Qytetarët që do t'i drejtohen Vlorës dhe Orikumit për të pushuar në këto ditë nxehta nga java e ardhshme nuk duhet t'i tremben më mungesës së energjisë elektrike. Vetëvendës ministri Ilir Betja sqaroi situatën e krijuar në zonën e jugut pas shqetësimit të ngritur nga Partia Demokratike për ndërhyrjen në rrjetin e shpërndarjes në kohën e sezonit turistik. Pse këto ndërhyrje në rrjet bëhen tani që sezoni ka nisur? Pse nuk janë marrë masat më parë që mos dëmtohet ky sektor shumë i rëndësishëm për zhvillimin e vendit tonë? Ai proces që parashikohet mbaronte në tetor, mbaron tani ditën e njëjtë të kësaj jave, nuk do të ketë më asnjë ndërprerje në jug nga Vlora në poshtë. Ndërkohë deputetët e mazhorancës ngritën shqetësim lejen për ndërtimin e ecëve në zonën e Ersekës, duke shfaqur rezerva për politikat e qeverisë. Ka qenë pjesë e projektit edhe kolonja dhe në fakt është përmirësuar furnizimi me energji elektrike, por vazhdojnë humbjet në mënyrë veçantë ke rjeti amortizuar. Ju do të kërkoni investime në standardet e para ja kërkon. Maksimale. Janë të përcaktuara, zoti Dokle. Janë të përcaktuara në kontratë edhe afatet e shfrytëzimit dhe sasitë e ujit. Edhe monitorohen rregullisht. Me letra ne i kemi punët më. Po dhe në realitet, monitorohen. Komisioni jashtë miratoi dy marrëveshje për eficiencën e energjisë në qytetin Studenti dhe linjën unazore 110 kV në jug të vendit.